Më 22 maj, Sali Berisha do vetë zgjidhet kryetari Foltores nëpërmjet parimit një antar një vot, por në fakt, ai po e bën këtë show për të treguar se në ndrejtimin e tij pas shpalljes non grata, zgjedhjet në këtë parti bëhen të lira e pa manipulime. E quajmë kryetar të Foltores sepse as me këto zgjedhje partijake Sali Berisha nuk mund njëhet si kryetar zyrtar i PD-s mbasi ligjërisht në regjistrin e partive politike kryetar figuron akoma Lulzim Basha, i cili është dorëhequr e ka deleguar detyrën te Enkeleda Libeaj. Pas 22 maj, Sali Berisha është i detyruar të paraqitet përsëri në gjykatën e shkallës së parë për të bërë tre regjistrime të tjera, ku vendin e 30 prillit, ndryshimet statutore dhe veten e tij si kryetar. Mirë po ligjërisht, gjykata nuk do t'i pranoj as kuvendin dhe as zgjedhjen e tij kryetar PD-je, pa çka se Sali Berisha ka në xhep vendimin e dhënë nga gjyqtarja Gron Zhukri dhe me këtë copletër ka uzurpuar forcërisht selinë e kësaj partie. Jo me një antar një vot, por edhe sigur me 1000 vota një antare, me 100 kandidat rivale real të zgjidhet me 22 maj. Sali Berisha nuk do njëhet nga gjykata si kryetari PD-s, jo për shkak se është person non grata dhe nuk e njeh grupi parlamentar, por për procedurë ligjore bllokuese. Konkretisht, çështja e vulës, logos dhe drejtimit të PD-s është ende në proces te gjykata e apelit, ankimuar prej kryetarit në detyrë të kësaj partie, Enkeleda Libeaj, bërë në emër të kryesisë e grupit parlamentar për mosnjohjen e kuvendit Foltores. Pa u shprehur apeli si gjykatë formës së prerë është nul çdo kuvend, vendim statut zgjedhje kryetarësh në zona e zgjedhjes të kryetarit që Foltoria do bëjë në emër të PD-s mbasi akoma nuk është regjistruar si e tillë. Pra duhet të vendos gjykata e apelit, pastaj grupit që merr certifikimin ligjor të përfaqësimit të PD-s zyrtare i njihet vula dhe logoja për çdo kuvend, statutë zgjedhje kryesie, këshilli kombëtar, kryetari të kësaj partie. Deri tani ligjërisht këtë vulë ka PD-ja zyrtare me kryetar në detyrë Enkeleda Libeaj, ndërsa kryetari regjistruar në gjykatë është akoma Lulzim Basha. Vërtet që Foltoria është fituese e pjesës së parë të ndeshjes mes dy palëve, por duhet pritur mbyllja e pjesës së dytë në gjykatën e apelit, pastaj non grata, nëse fiton përfundimisht mund të zgjidhet kryetar PD-je çfarë të dojë. Është ligj që pa u mbyllur gjyqin apel, as Foltoria nuk është PD dhe as Sali Berisha nuk do njëhet si kryetari i saj, qoftë edhe sikur Kolliçi dhe Tita zgjedhin nga 3 herë në ditë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.